alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Shikues të nderuar, assalamu alaikum wa rahmatullah. Paqja dhe bekimi I Allahut qofshin mbi ju. Falënderimet tona I takojnë vetëm Allahut të madhruar. Allahun e falenderojmë, Allahun e adhurojmë, vetëm atë e madhrojmë, veprat tona atij ja kushtojmë dhe shpërblimin për tërë këtë vetëm tek Ai e shpresojmë. Paqja dhe bekimi I Allahut qofshin mbi Muhammedin alayhi salatu wasalam, mbi shokët e tij, familjen dhe të gjithë ata që ndjekin në rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Mirë se takohemi përsëri në emisionin ton të radhës në kërkim të adhurimit. Gjatë udhimit ton përmes emisioneve të kaluara, kemi kaluar në për stacione të ndryshme, ku kemi pasur rastin të njoftojmë me gjëra të ndryshme interesante, të nevojshme për jetën tonë. Kuptuam nevojën tonë për të adhuruar Allahun e madhruar dhe kuptuam se çka kemi për qëllim kur të përmendim fjalën adhurim. Dhe tham se I tërë ky adhurim ndërtohet mbi konfirmimin ton, të cilën e kemi bërë para se të hyjmë në këtë fe, kur kemi thënë la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Dhe kemi thënë se kjo fjalë nuk është vetëm fjalë, dhe kjo shprehje nuk është vetëm shprehje. Mirë po, kjo fjalë ka një rëndësi të madhe dhe ka një peshë të rëndë në fen e Zotit dhe duhet të jetë e rëndë edhe në gjuhët tona. Kemi folur për kuptimin e kësaj fjale dhe kemi folur për kushtet e kësaj fjale e kështu me radhë. Pastaj kemi kaluar dhe jemi bartur në kopshtin e adhurimit, ku kemi folur për adhurimin dhe kemi treguar se çka nënkupton fjala adhurim sipas kuptimit islam. Ku kemi shtjelluar disa nga keqkuptimet, disa nga këto keqkuptime që qarkullojnë në mesin e njerëzve. Ku disa mendojnë se adhurim është të mbetesh I mbyllur në xhami, e disa mendojnë se duhet me u fal vetëm, e disa të tjerë thënë se jo, agjerim është me shku në Qabe, adhurim është me shku në Qabe, ose të agjerash, ose kështu me radhë. Kemi treguar se tërë kjo që njerëzit mendojnë për adhurimin është e vërtet, mirë po nuk është e tëra. Është e vërtet se namazi është adhurim, dhe është e vërtet se të shkuarit në Qabe është adhurim, dhe është shumë e vërtet se agjerimi është adhurim, mirë po kjo është vetëm një pjesë e adhurimit. Kemi përmendur se adhurimi përfshin shumë më tepër se kjo që njerëzit e mendojnë. Andaj, në bazë të definicionit të adhurimit që kemi përmendur, kemi kuptuar se kemi mundësi që të flajmë dhe të jemi në adhurim. Kemi mundësi që të luajmë dhe të jemi në adhurim. Kemi mundësi që të argëtohemi dhe të jemi në adhurim. E kështu me radhë. Andaj ky është kuptimi I vërtet I adhurimit në Islam. Dhe vetëm në bazë të këtij kuptimi kemi mundësi që të themi se jemi krijuar për të adhuruar Allahun e madhruar. Nga se jeta jonë nuk ka mundësi të jetë vetëm namaz, dhe jeta jonë nuk ka mundësi të jetë vetëm agjerim, dhe jeta jonë nuk ka mundësi të jetë vetëm haxh, jeta jonë nuk ka mundësi të jetë vetëm dhënie lëmoshe e kështu me radhë. Po jeta jonë është e përzierë me këto që I përmane edhe me tjerat. Andaj duhet që dhe tjerave t'u japim kuptimin e adhurimit. Dhe për t'u arritur kjo, për t'u bërë edhe gjumi adhurim, dhe për t'u bërë edhe darsma adhurim, dhe për t'u bërë edhe festimet tona, çfarë do qofshin ato adhurim, dhe për t'u bërë edhe kërkimi pasurisë adhurim, dhe për t'u bërë edhe shfrytëzimi pasurisë adhurim. Gjitha këto për t'u bërë adhurim, kemi thënë se është shumë e lehtë. Shumë e lehtë. Kërkohet vetëm që çdo veprim I joni të përzihet me dy kushte, e pastaj kur përzihet mirë, pranon adhurim, çka do që të futet në makinë këtyre dy kushteve. Do çfarë do lloj veprimi, çfarë do lloj fjale që e fusim në makinën e këtyre dy kushteve, domosdoshmë nëse përzihet si duhet, do të prodhon adhurim. Çka dush fut në të. Të jetën tënde. Çdo aspekt të kësaj jete prodhon adhurim me ato dy kushte që kemi cek. Kemi thënë se këto dy kushte janë të jemi të sinqert që me çdo veprim tonin, me çdo fjalën tonë, ta kërkojmë dhe ta synojmë kënaqësinë e Zotit. Do të thotë që mos të veprojmë për të tjerët, që kur të martohemi, ta kemi dert sa a do të jetë Zoti I kënaqur me këtë veprim, e jo që të kërkojmë të kënaqësitë e fqinjve, akrebave kështu me radhë. Dhe kemi thënë se nëse e kënaq Zotin, kështu ti më marr vesh, nëse e kënaq Zotin, do t'i bën Zoti të kënaqur të gjithë pasaj. Mirë po,
e kemi përmendur një rregull shumë e rëndësishme dhe kemi thënë nëse o ti që kërkon kënaqësinë e të tjerëve, dije se zemrat e tyre janë në dorën e atyre që po hidhron. Do të thotë, nëse kënaqësinë e të tërkujt pos Allahut e synon, zemrat e atyre në dorë të Allahut janë. Andaj, nëse dëshirojmë që t'i kënaqim të tjerët dhe ta hidhrojmë Allahun e madhruar, ti jemi të bindur se as ata nuk do të jenë të kënaqur me neve kurrë, dhe kjo është e dëshmuar nga jeta jonë e përditshme. Andaj, kur dëshon të flash, flaj për Zotin. A ka mundësi këtë të bëhet? Po ka mundësi. Ka mundësi përmes kushtit të dytë. E plotson këtë kuptim kushti i dytë. Cili është ai kusht? Shikoje. Në këtë kohë që dëshon të flash, a ke leje për Zotit për të flajt? Ku e marrëm këtë leje? Tek pika e dytë. Tek jeta e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Në qoftë se është koha e namazit, atëherë nëse flajm, nuk ka mundësi që ky gjë të jetë adhurim. E kështu me radhë. Andaj kemi sqaruar përmes asaj që kemi thënë në emisionin e kaluar se adhurimi është një koncept i përgjithshëm dhe përfshin çdo fjalë dhe çdo vepër me të cilën ne ballafaqohemi në jetën tonë të përditshme. Për të shndruar e tërë kjo në adhurim, plotësoj këto dy kushte. Jeto për Zotin dhe puno sikur se ka thënë Zoti. Jeto sikur se ka thënë Zoti, e tërë jeta jote do të jetë në adhurim. Ndërsa sot, shikues të nderuar, do të vazhdojmë udhëtimin tonë drejt adhurimit. Në takimin e kaluar kuptuam definicionin e adhurimit dhe kuptuam se si kemi mundësi që pavarësisht në çfarë vendi gjendemi dhe pavarësisht në çfarë rrethona jemi dhe pavarësisht në çfarë kohe, a është ditë, a është natë, si kemi mundësi që tërë këtë të shndrojmë në adhurim. Kjo ka qenë pjesa e parë sa i përket vendit dhe kohës. Si kemi mundësi që pavarësisht në çfarë vendi jemi, pavarësisht në çfarë kohe gjendemi, që tërë këtë të kalojmë në adhurim. Ndërsa sot, shikues të nderuar, do të flasim për trupin ton. Si kemi mundësi që tërë atë që e kemi, qoftë të brendshme apo qoftë të jashtme, ta funksionalizojmë në favor të adhurimit, që tërë veprimet tona dhe fjalët tona të jenë adhurim i Zotit. Dhe këtë kemi emërtuar me titullin Llojet e adhurimit. Nga se çdo gjymtyr e njeriut ka lloj të caktuar të adhurimeve. Andaj, varësisht me çfarë gjymtyre kryhet, varësisht se me çfarë gjymtyre kryhet, ka adhurim të caktuar. Prandaj, mu për këtë shkak e kam emërtuar me fjalën apo me titullin Llojet e adhurimit. Nëse i bën një vështrim adhurimeve që kanë ardhur të përmendura në fjalët e Allahut apo në fjalët e të dërguarit Muhamedit alayhi salatu wasalam, do të gjejmë se këto adhurime janë të lloj-llojshme. Disa adhurime nuk kanë të bëjnë me ndonjë veprim të caktuar, i takojnë natyrës së bindjeve dhe pritimeve të caktuar. Disa nga këto adhurime nuk kanë të bëjnë me veprim të dorës apo të këmbës, mirë po i tërë veprimi i tyre përkufizohet në lëvizjen e gjuhës. Ndërsa disa adhurime janë të natyrës së lëvizjes së gjymtyrëve. Prandaj, kjo llojshmëri e adhurimeve na jep të kuptojmë se ne si njerëz kemi mundësi që ta adhurojmë Allahun e madhruar me tërë qenjen tonë, të brendshme dhe të jashtme. Dhe kjo llojshmëri që ka ardhur nga ana e Allahut të madhruar, kjo llojshmëri e këtyre adhurimeve është mëshirë e Zotit për neve, që për çdo adhurim të kemi pritim të veçantë. Paramendoni sikur të kishin qenë adhurimet që kërkohet nga ne t'i kryejmë të natyrës së gjymtyre për shembull. Do të mërziteshin gjymtyrët, do të kalonte në rutinë, apo të ishin vetëm të fjalëve, e kështu me radhë. Prandaj, lloj-llojshmëria e adhurimeve nënkupton
thyrjen e rutinës. Thyrjen e rutinës, që mos tjetë në mënyrë mekanike adhurimi, mos tjetë i natyrës mekanike, po tjetë i natyrës së përjetimeve të veçanta, që çdo adhurim ka përjetim të veçantë, nga se kryhet përmes gjymtyrës apo organit të veçantë. Dhe në anën tjetër, ne e kuptuam se për çdo adhurim do të kemi shpërblim tek Zoti i Madhruar. Andaj po të ishte adhurimi i njërës natyrë vetëm, do të ishte edhe shpërblimi i vetëm i njërës natyrë. Dhe do të shfrytëzojmë atë shpërblim një kohë caktuar dhe ndoshta do të mërziteshim. Andaj llojshmëria e adhurimeve na sjell lloj-llojshmëri të shpërblimeve. Dhe kjo e bën xhenetin të bukur. Dhe kjo e bën shpërblimin e Zotit interesant për neve. Prandaj, duke u nisur nga kjo qetësika deri më tani, shikues të nderuar, kemi nevojë që të flasim për llojet e adhurimit. Në bazë të kësaj që përmendëm deri më tani, mund të ndajmë adhurimin një ndarje vijuese. Në adhurimet që kryen përmes zemrës. Adhurimet që kryen përmes gjuhës dhe adhurimet që kryen përmes gjymtyrëve tjera. Do të thotë kemi tri lloj adhurimesh. Adhurime që kryen përmes zemrës, adhurime që kryen përmes gjuhës dhe adhurime që kryen përmes gjymtyrëve të tjera. Do të flasim për secilin nga këto adhurime veçmas që t'i kuptojmë më bukur, më drejt dhe më mirë. Adhurimet e zemrës. Kur të themi zemrës, kemi përshtim brendësinë e njerit. Nga se njeri është brendësi e brendshme ati, shpirti i tij, komunikim përmes gjuhës dhe veprim përmes gjymtyrëve. Për secilin prej këtyre në Islam ka adhurime të caktuara, ka forma të ndryshme të lloj-llojshme të këtij adhurimi. Do të fillojmë me adhurimet e zemrës dhe e kuptuam çka kemi për qëllim me zemrën. Padyshim se nëse i kthehemi fjalëve të Zotit dhe fjalëve të Muhamedit alayhi salatu wasalam, do të gjejmë se zemra apo e brendshme e njeriut zën një vend të posaçëm në trupin e njeriut. Dhe aja pas që është vendimtare për jetën e tij materiale, do të thotë zemra si organ është vendimtare për jetën e njerit. Pas që është vendimtare për jetën materiale të njeriut, aja është vendimtare edhe për jetën shpirtërore të njeriut. Prandaj, ashtu sikur që nuk ka jetë pa zemër, ashtu nuk ka edhe adhurim pa zemër. Prandaj, edhe të njerëzit gjejmë se zemra ka një rëndësi të posaçme. Ata i kushtojnë kujdes të veçantë zemrës. Madje edhe të atij kuptimit të dytë, të kuptimit shpirtëror dhe të brendshëm. Saqë sa herë dëshirojnë ta lavdrojnë ndonjë kënd, çka thonë? Thonë e kishte zemrën e butë, e kishte zemrën e mirë, e kishte zemrën e pastër, e kështu me radhë. Ndërsa, nëse hasim në agresivitet nga ndokush, nëse hasim në ndonjë ashpërsi nga ndokush, çka themi? E kishte zemrën guri. Edhe pse ndoshta në aspektin medicinal, zemra e këtij që cilësohet se është guri, ndoshta në ingjizimet e zemrës do del shumë më shëndosh se atij që i themi se zemra e butë. Mirë po, ne kemi përshlim do të thotë me këtë zemër diçka përtej asaj që është e njohur si organ i brendshëm, e cila ka rolin e vet në jetën e njeriu. Prandaj, në bazë të kësaj thash kuptojmë se zemra edhe në jetën e njerëzve e ka vendin e posaçëm dhe njerëzit i vlerësojnë të mirët apo i vlerësojnë të këqijt në bazë të zemrave të tyre. Andaj thonë filani kishte zemër të butë. Për shembull, nëse shkojmë të ndokush dhe i ankohemi për diç, ai preket, automatikisht aktivizohet në ndihmoj, çka themi për të? E kishte zemrën e butë, me një herë u bind, me një herë shpejtoi të ndihmon.
Ndërsa ndokush shehpamje ndoshta shumë trishtuese, shehpamje ndoshta të varfërisë ekstreme, shehpamje të një smundje të madhe që vuan ndokush, mirë po nuk i lëviz zemra. Çka themi për këtë? Themi e kishte zemrën guri. Kishte zemrën guri. Apo për tjetrin që bën keq themi e kishte zemrën e keqe, veç keq po mendoj ke. E kështu me radhë. Andaj zemra që nga shumë e rëndësishme dhe duhet i kushtojmë rëndësi. Mirë po, për të pas zemër të mirë apo për të pas zemër të keqe, padyshim se ne jemi marrë vesh në fillim të këtij udhëtimi se vlerësimin e gjërave, qoftë vlerësim pozitiv apo negativ, qoftë për të thënë diçkafit e mirë apo për të thënë asaj e keqe, kemi vendosur që këtë ta bëjmë përmes fjalëve të Zotit. Nga se Zoti e din më së miri kush e ka zemrën e pastër. Zoti e din më së miri kush e ka zemrën e mirë. Zoti e din më së miri kush e ka zemrën e butë e kush e ka zemrën guri e kështu me radhë. Nëse i alëm njerëzve këtë vlerësim, atë njerëzit do thonë se filoni kishte zemrën e mirë vetëm nëse u ndihmon atyre. Mirë po, nëse njëri ndihmon shumë njerëzve, por që ka ndodhur që disa prej tyre mos u ndihmojnë dhe për shkak të arsyeve të tij, çka thonë ata që s'kan pas mundësi të përfitojnë nga ndihma e tij, çka thonë për ta? Thonë e kishte zemrën nguri. Prandaj nuk bën që njerëzit të lënë këtë vlerësim. Qase njerëzit ndikojnë dhe ky ndikim pastaj ndikon në gjykimin e tyre. Allahu i madhruar kur flet për ditën e gjykimit, ditë që na besojmë bindshëm se do të ndodhë, do të vijë fundi kësaj bote, do të shkatërrohet, Zoti i madhruar do të ringjall të gjithë njerëzit që kanë vdekur, do të ringjallen, nga se ai që ka pas fuqi t'i krijoj nga asgjëja, ka fuqi t'i ringjall nga pjesët e mbetura të tyre. Dhe i ringjall Zoti, dhe do të dalin të japin llogari para Allahut të madhruar, dhe njerëzit do të shpresojnë në dobin e çfarë do lloj vepre, çfarë do lloj fjale që e kanë bërë në këtë botë, do shpresojnë se do t'ju kryej dobi, do t'ju bëj dobi para Zotit ditën e gjykimit. Kjo është pretendim dhe dëshirë e njerëzve, ndërsa çka thot Zoti i madhruar në lidhje me këtë? Thot Allahu i madhruar: "Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim." Atë ditë nuk do të bëj punë pasuria. Atë ditë nuk do të bëj punë familja. Pas atyre të cilët kanë ardhur me zemrën e shëndosh. Do të thotë, ata të cilët e kanë adhuruar Zotin, ata të cilët e kanë ruajtur të pastër me adhurime zemrën e tyre, të tillëve do t'ju bëj punë edhe pasuria edhe familja edhe gjithçka, nga sa ata edhe kur kanë fitu për Zotin, edhe kur kanë shpenzu për Zotin, edhe familjet e tyre i kanë ndërtu në kuptimin e fjalës la ilaha illallah që kemi folur për to më herët. Prandaj, të gjithë atyre do t'ju kryej punë ajo që kanë sjell para veti. Për ndryshe të tjerëve nuk do t'ju kryej punë. Pra Zoti na përmendi se i kryen punë njeriut, e tër veprimtaria e tij, e tër jeta e tij, çka do që ka bën këtë botë, i kryen punë me një kusht. Nëse vjen tek Zoti me zemër të pastër, e zemra, shikues të nderuar, pastrohet vetëm me ujin e adhurimit. Nuk ka ujë tjetër që e pastron zemrën tonë. Nuk ka ujë që e bën këtë zemër të qeltër, të kulluar, të pastër, të mirë, të butë, përveç se ujit i cili buran nga burimi i shenjtë i Kur'anit dhe i fjalëve të Muhamedit alayhi salatu wassalam. Vetëm fjalët e Allahut e qetësojnë këtë zemër. Vetëm fjalët e Allahut e pastrojnë këtë zemër. Vetëm fjalët e Allahut e zbutin këtë zemër. Tjetër gjë jo. Tjetër gjë e forcon zemrën, e bën gurë edhe më tepër. E kështu me radhë. Gjithashtu Muhamedi alayhi salatu wassalam përmend se zemra është vendimtare që veprimet e njeriu të jenë të mira. Në një hadith thot Muhamedi alayhi salatu wassalam: "Ala inna fil jasadi mudgha
Vëni re, ndëgjoni mirë, se në brendin e njeriut është një copë. është një copë mishi, është një organ i vogël, mudga. Idha saluhat, saluhal gjesedu kullu. Nëse ajo është në rregull, nëse ajo copë është në rregull, nëse ajo brendi është në rregull, i tërë trupi do të jetë në rregull. Nëse zemrat e kemi të pastërta, atë nuk ka mundësi që të kemi gjuhët e ndyta. Nëse zemrën e kemi të pastër, është e pamundshme që dora të bën punë të ndyta, është e pamundshme. Mirë po, pse dora bën punë të ndyta? Pse këmba bën punë të ndyta? Pse trupi bën punë të ndyta? Pse gjuhët flasin fjalë të ndyta, ofendojnë me to, akuzojnë, shajnë, gënjejnë, mashtrojnë, pse? Nga se zemra nuk është në rregull. Do të thotë sipas këtij hadithi, sipas kësaj fjale të Muhamedit alayhi salatu wassalam, gjymtyrët tona, gjuhët tona reflektojnë atë që ka në zemrat tona. Prandaj pretendimet se zemra është e mirë, zemra është e butë, ndërsa veprimet janë të egra, veprimet janë agresive, veprimet janë të këqija, veprimet janë të dëmshme, nuk përputhet me këtë pretendim. Për këtë arsye, të pretenduar se zemra është e mirë, nuk mjafton me kaq. Nëse zemra është në rregull, ne nuk po futemi në brendin tënde. Mirë po, shikojmë gjymtyrët, shikojmë gjuhën, do të bindemi se çfarë zemre kemi. Wa idha fasadat, fasada al-jasadu kullu. E nëse ajo zemër prishet,